Daniel, Komiteti Shqiptari i Helsinkit e ka ndjekur në vazhdimësi dhe ka qenë një ndër organizatat e përfshira vendase në monitorimin e procesit zgjedhor. Duke parë këto konstatime të shprehura edhe nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës, a konstatojmë diçka ndryshe nga deklarata e parë e ditës pas së zgjedhjeve? Atëherë, për te narrativave që mundohen të vendosin mbi procesin zgjedhor nga subjektet zgjedhore, politike, apo dhe të tjerët, mendoj se nëse do bënim një vlerësim të lehtë, është ai çfarë dhe Zoti Krasniqi që mundua të thoshte, që është në raport me nevoja dhe pritshmëritë. Nëse marim ngushtësisht të vetëm këtë, shikojmë që ndoshta nuk kemi edhe aq të kënaqur me performancën. Por patjetër që qoftë Asambleja e Këshillit të Evropës apo dhe aktorët e tjerë kanë qenë prezente dhe të investuar në mbulimin e procesit zgjedhor, por më së tepërmi dhe më ngushtësisht dhe aktorë vendas të shoqërisë civile, të cilët në elemente të ndryshëm dhe me një bashkëpunim madje që duhet theksuar të mirë midis tyre, kanë mbuluar aspekte të ndryshme dhe janë të aftë të sjellin një reflektim të mirë të procesit zgjedhor. Ne jemi angazhuar, siç tham, dhe që prej fillimit me reformën zgjedhore, çfarë ne cilësuam si ndoshta jo transparente për sa i përket punimeve të Këshillit politik dhe përfshirjes së shoqërisë civile në konsultimin e akteve dhe propozimeve, çfarë përpasoi solli këtë kornizë ligjore ndoshta të pamjaftueshme, sidomos dhe për ambicjet që kishte që mbarten në të, qoftë vota e shtetasve që jetonin jashtë vendit, apo prezentimi i teknologjisë për herë të parë, dy sfida, dy ambicie të mëdha, për cilat korniza ligjore nuk dha mjetet e mjaftueshme që institucionet i çonin përpara për të zbatuar. Për të ardhur më tej gjatë procesit të zgjedhor dhe organizimit të vet, ku na duhet të themi që autoriteti, organi kompetent, KQZ-ja dhe komisioneri shtetror i zgjedhjeve si një ndër tre organet e reja tani, ka patur një bashkëpunim të mirë dhe ka patur një vullnet të mirë, por procesi zgjedhor garantohet nëpërmjet angazhimit të shumë subjekteve dhe shumë autoriteteve, qoftë për çështjen e dekriminalizimit, ku duhet institucionet e drejtësisë, dhe qoftë edhe aty korniza ligjore nuk lejon mjaftueshëm hapësirë për ta garantuar deri në fund dekriminalizimin, dhe ndoshta ka qenë dhe ky mos angazhim kaq tërësor i të gjithë aktorëve të cilët duhet të jenë pjesë e procesit zgjedhor për të garantuar cilësinë e saj. Diçka për raportet, për shembull, që u vlerësoi dha që par nuanca midis raportit të OSBE-s dhe një raporti të tillë, raporti i OSBE-s duke qenë më teknik në përmbajtje, por dhe në përmbajtje të tillë duhet të theksuar se pjesa më e rëndësishme, le të gjykojmë ose më e dobishme në fakt se OSBE-s janë rekomandimet që jepen më shumë se sa vlerësimi për zgjedhjet e kaluara, cilat shërbejnë si një busull dhe si një blueprint i mirë për reformat të mëtejshme zgjedhore, çka ishte edhe dështimi i kësaj, ndoshta relativ i kësaj reforme zgjedhore, që nuk adresoj çështjet e lëna prej kohësh, trajnimi administratës dhe politizimi administratës zgjedhore, por u hodh në eksperimente që dhe Zoti Krasniqi i përmendit, votës para përqyëse apo jo, për cilat nuk pati një studim të mirë fillë se çfarë ky sistem si ka për dobi për kundrejt kaluarit. Ishte një nisme jashtëzakonshme pa cilësuar edhe Komisioni Venecia, sado që në parametrat e standardeve të vendeve të tjera, po e ndërmarr në mënyrë të jashtëzakonshme të shpejt në kuptimin e kohës në të cilën u ndërmarr.